Përshëndetje nxënës të klasës 11, po takohemi së bashku në orën e gjeografisë për të njohur me temën karakteristikat kryesore të popullimit në rajonin perëndimor. Rezultatet e të nxënit të kësaj ore mësimore janë: ju në përfundim të saj do të përshkruani veçoritë e popullimit të hershëm të rajonit perëndimor, do të evidentoni shpërndarjen gjeografike të popullsisë në këtë rajon, do të shpjegoni se pse rajoni perëndimor ka njohur vazhdimisht rritje të popullsisë, do të analizoni strukturën e popullsisë së këtij rajoni, si dhe do të klasifikoni llojet e vendbanimeve të rajonit perëndimor. Gjurmët më të hershme të popullimit të rajonit perëndimor i përkasin periudhës së Paleolitit të Mesëm dhe kjo është vërtetuar nga zbulimet arkeologjike të gjetura në vendbanimet më të hershme në kryegjat të Fierit në Gajtan të Shkodrës dhe në rrëzën e Dajtit në Tiranë. Ndër shekuj, ky rajon është populluar në të gjithë sipërfaqen e tij dhe është karakterizuar nga një rritje e vazhdueshme e numrit të popullsisë. Dhe normalisht, kjo rritje e vazhdueshme e popullsisë ka sjell në shtimin e vendbanime, qoftë vendbanime të tipit urban, qoftë edhe vendbanime të tipit rural. Në shekullin e 4, para lindjes së Krishtit, në këtë rajon u ngritën shumë qendra urbane, dhe gjatë kësaj kohe, rajoni dominohej nga fisi i lirë i albanve dhe i taulantëve. Dëshmitë e vendbanimeve vinë që nga periudha paleolitike, vazhdojnë me intensitet të lartë në periudhën neolitike dhe në shekullin e 4 këto vendbanime shfaqen siç e përmenda në formën e qendrave të hershme urbane. Me kalimin e shekujve në këtë rajon u rritën dhe u konsoliduan shumë këto qendra urbane, si Bylisi, Lisusi, Dyrau, Apollonia, Antipatreja, Skodra e të tjerë, të cilat u fokusuan edhe në aktivitetet e tyre ekonomike të përqendruara më së tepërmi në zejtari, tregti dhe bujqësi. Kushtëzuar kjo edhe nga terreni dhe pozicioni gjeografik i këtij rajoni. Kalojmë tani tek shpërndarja gjeografike e popullsisë. Rritja e numrit të popullsisë së rajonit perëndimor nuk ka qenë gjithkohës me të njëjtat ritme. Ritmet më të larta janë njohur në periudhën e komunizmit, në vitet 1945-1990 dhe sidomos pas vitit 1990 me rënjen e regjimit komunist. Po pse ka ndodhur kjo? Pikë së pari, kjo është lidhur me politika demografike të periudhës së komunizmit për shtimin e popullsisë. Gjatë kësaj kohe, këto politika ndikuan ndjeshëm në rritjen e numrit popullsisë jo vetëm në rajonin perëndimor, por në të gjithë vendin ton. Politikat nxitëse synonin rritje të lindshmërisë dhe në të njëjtën kohë ardhje të planifikuara të punonjësve të kualifikuar në sektor të ndryshëm, duke bërë që rajoni perëndimor të ishte një rajon më i populluar në raport me rajonet e tjera. Nga ana tjetër, ndërtimi i veprave industriale në këtë rajon kërkonte forcë punëtore. Forcë punëtore e cila mund të ishte kualifikuar, trajnuar diku tjetër brenda Shqipërisë dhe që transferohej me vendbanim në rajonin perëndimor për të plotësuar kërkesat e industrisë. Mbas vitit 1990 pati një boom të kërkesave për jetesë në rajonin perëndimor. Shumë banor erdhën nga rajonet e tjera të vendit. Edhe pse faktikisht ne dim që në 1990-ën pati një emigrim të madh jashtë vendit tonë, një pjesë e mirë e popullsisë vendase vendosi të mos largohej si emigrant nga Shqipëria, por të shvendosej brenda për brenda Shqipërisë dhe duke synuar kryesisht qytetet dhe zonat rurale të rajonit perëndimor. Kjo erdhi për shkak të disa faktorëve, së pari me rënjen e regjimit komunist u njohe drejta e lëvizjes së lirë të individit, ndodhi që u mbyllën minierat, fabrikat dhe uzinat në rajonet e tjera të vendit dhe banorët të mbetur të papunë u drejtuan drejt rajonit perëndimor me shpresën se aty do të gjenin një mundësi punësimi. Nga ana tjetër, mangësitë e shumta të infrastrukturës rrugore dhe shërbimeve të tjera në rajonet e tjera i detyruan banorët të braktisin vendbanimet e tyre dhe të synojnë të jetojnë diku tjetër dhe për ta kushtet më të mira i ofronte rajoni perëndimor. Dhe nga ana tjetër, hapësira e përshtatshme për jetesë që ofron rajoni perëndimor, falë edhe përqendrimit të madh të aktiviteteve ekonomike dhe sociale në të, është një arsye më tepër pse banorët kërkojnë të lëvizin drejt këtij rajoni. Në këtë mënyrë, rajoni perëndimor u shndrua në rajonin me numrin më të madh të popullsisë në vend dhe aktualisht dallon në shkallë vendi për dëndësinë mesatare më të lartë të popullsisë, e cila
Si pas të dhënave të censusit të vitit 2011, është 182 banor për kilometër katror. E lidhur kjo sigurisht me faktorët e ndryshëm ekonomiko-shoqëror, demografik dhe natyror që i përmendëm edhe pak më sipër. Zonat më të populluara në rajonin perëndimor mbeten zonat fushore, bregdetare, qendrat e mëdha industriale dhe ato të cilat kanë aktivitet bujësor, tregtar dhe arsimor më të zhvilluar sesa pjesët e tjera të këtij rajoni. Pra, faktori natyror dhe faktori ofrimit të shërbimeve bën që ky rajon të jetë i preferuar. Sidoqoftë, brenda këtij rajoni ka dallime, sepse zonat kodrinore dhe ato të cilat kanë më pak aktivitet ekonomik janë më pak të populluara. Si lidhoi dëndësinë më të madhe e mban zona Tiranë-Durrës, e cila ka gati të përqendruar 44% të popullsisë së gjithë rajonit perëndimor dhe afro 36% të popullsisë së përgjithshme të Republikës së Shqipërisë. Tani do të kalojmë tek pasojat e migrimit të popullsisë drejt rajonit perëndimor. Normalisht ky fluks i madh njerëzish, të cilët janë përqendruar drejt rajonit perëndimor, është shoqëruar me pasoja të cilat klasifikohen në dy grupe, pasoja pozitive dhe pasoja negative. Le të shohim si fillim pasojat pozitive. Pasojat pozitive me cilat është shoqëruar lëvizja e popullsisë lidhen me rritjen e grupmoshës së re, e cila është një kusht i mirë për vitalitetin dhe fertilitetin e popullsisë së këtij rajoni, dhe kjo pa diskutim që do të sjellë edhe një rritje të nivelit të arsimimit dhe të kualifikimit. Nga ana tjetër, kemi dhe rritjen e grupmoshës së punës, e cila shërben si një potencial i madh në favor të zhvillimit të qëndrueshëm ekonomik dhe shoqëror të rajonit, dhe pa diskutim që një rol të madh luan edhe përfitimi i përvojave të reja dhe shkëmbimi i kulturave midis banorëve të cilët vijnë nga zona të ndryshme të vendit tonë. Por përpos pasojave të pozitive, pasoja negative janë ato të cilat janë më shqetësuese në këtë rajon, që lidhen me bumin e madh të ndërtimeve pa leje që ndodhi menjëherë pas vitit 1990, të cilat nuk kanë respektuar as planimetrinë, as arkitekturën e qendrave urbane të rajonit, duke krijuar zona informale ku ka një sër problematikash të karakterit social dhe të karakterit mjedisor. Nga ana tjetër, këto zona informale janë shoqëruar me një rritje të madhe të papunësisë dhe problemeve sociale, problematika të tilla të cilat lidhen me rritjen e shkallës së kriminalitetit. Dhe mbi popullimi i disa zonave në raport me zonat të tjera brenda vetë rajonit, pavarësisht se kapacitetet që ofron rajoni perëndimor nuk janë të gjitha njësoj, pra nga njëra zonë në tjetrën, kapacitetet të ndryshojnë dhe pjesa më e madhe e popullsisë preferojnë të shkojnë drejt një qendre të caktuar, ku Tirana dhe Durrësi tashmë janë mbi populluar për te kapaciteteve të cilat ato mund të përballojnë. Dhe kjo vjet përballë nevojës për ndryshim. Normalisht duhen marrë politika me karakter social dhe ekonomik për të përmirësuar gjendjen e banorëve që kanë ardhur në këtë rajon. Kalojmë tani tek struktura e popullsisë së rajonit perëndimor. Për sa i përket të strukturës së popullsisë, ne do të kemi organizimin e popullsisë sipas grupmoshës, sipas gjinisë, sipas etnisë dhe sipas vendbanimeve. Për sa i përket grupmoshës, rajoni perëndimor është një rajon me popullsi me moshë të re, ku mosha 0 deri në 14 vjeç është 20.5% të popullsisë. Mosha e mesme e aftë për punë 15-64 vjeç është 68.3% të popullsisë dhe mbi 65 vjeç është 11.2% të popullsisë. Pra momentalisht rajoni perëndimor është një rajon me moshë të re të popullsisë, e cila rritet jo vetëm për shkak të numrit të madh të lindjeve që vazhdon të jetë në këtë rajon, kushtëzuar nga numri i madh i popullsisë, por edhe për shkak të ardhjes së popullsisë së re në këtë rajon. Kryesisht rinia synon të jetojë në rajonin perëndimor për shkak se aty gjen kushte më të përshtatshme dhe mundësi më të shumta për jetesë. Për sa i përket strukturës popullsisë sipas gjinisë, censusi i fundit i vitit 2011 rezultoi një përqindje gati të barabartë midis popullsisë mashkull dhe popullsisë femër. Kështu meshkujt në vitin 2011 kishin një përqindje goxha të vogël, le të themi në diferencë goxha të vogël në raport me popullsinë femra, ndërkohë që në 2015 u bë një tjetër organizim i popullsisë sipas gjinisë dhe rezultoi që 50.1% ishin meshkuj dhe 49.9% ishin femra. Përsa i përket strukturës etnike si
sipas se strukturës etnike, më falni, rajoni përbohet kryesisht nga një popullsi homogjene, por përpos popullsisë shqiptare që është dominante në këtë rajon, ka edhe një pakicë malazeze, cila është përqendruar në zonën e Vrakës në Shkodër. Përpos tyre kemi arumunët vendosur kryesisht në zonën e Fierit dhe të Vlorës, Beratit, Tiranës dhe Durrësit. Kurse popullsia rome është përqendruar në disa qytete kryesore, Tiranë, Rushnjë, Fier dhe Vlorë. Përsa i përket organizimit popullsisë sipas vendbanimeve, të dhënat e fundit, pra që i referohen gjithmonë censusit të vitit 2011, shprehen se 59% e popullsisë është popullsi urbane dhe 41% është popullsi e zonave rurale. Përqindjen më të lartë të popullsisë urbane e kanë bashkitë Tiranë, Durrës, Vlorë, Shkodër, Elbasan dhe Kuçovë. Le të shohim tani llojet e vendbanimeve të cilat takohen në rajonin perëndimor. Më herët e thamë që rajoni perëndimor dallohet për numrin e madh të popullsisë, por ai dallohet edhe për numrin e madh të vendbanimeve urbane dhe për sipërfaqet e tyre. Midis vendbanimeve urbane ne përmendim Tiranën, Durrësin, Shkodrën, Elbasanin, Vlorën, Fierin, Beratin, Lezhën, si dhe disa bashki, Koplikun, Belshin, Sërrikun, Kuçovën, Kamzën, Vorën, Lushnjën e të tjerë. Përpiquni që në hartat që keni përpara jush, në atlasin tuaj gjeografik, të gjeni vendodhjen e këtyre qyteteve që përmendëm. Ndërkohë që Tirana është qyteti më i rëndësishëm, pasi është kryeqyteti i Republikës së Shqipërisë dhe përbën qendrën më të madhe ekonomike, administrative, politike, sociale dhe kulturore. Aty janë të përqendruara institucionet e rëndësishme të vendit tonë, presidenca, parlamenti dhe ministrit, dhe selit të përfaqësive të huaja diplomatike që janë akredituar në vendin tonë. Ushtrohet veprimtaria ekonomike shumë bizneseve vendase dhe të huaja, duke e bërë Tiranën kryeqendrën ekonomike dhe politike të vendit, dhe nga ana tjetër duke përfaqësuar gjithashtu dhe qendrën e jetës kulturore e sociale në vendin tonë. Në Tiranë gjenden edhe institucionet të rëndësishme të arsimit, universitetet më të mëdha dhe më të kërkuara në vend, qofshin shtetërore, qofshin private. Ajo përbën gjithashtu dhe qendrën më të rëndësishme për shërbimet shëndetësore, të cilat mundësohen në këtë qytet përmes spitaleve shtetërore dhe private. Ndërkohë që qyteti i dytë më i rëndësishëm i këtij rajoni është Durrësi, si një qendër e fuqishme tregtare, arsimore, komunikacioni, arkeologjike dhe turistike, dhe që ka fluksin më të madh të turistëve në raport me gjitha qytetet e tjera të cilat mbulojnë në sektorin e turizmit në periudhën e verës. Aty ndodhet porti më i madh i vendit, porti i Durrësit, dhe gjithashtu është i vendosur edhe Universiteti Aleksandër Mojsiu dhe një sër qendrash me karakter kulturor. Midis vendbanimeve rurale, ky rajon ka vendbanime të cilat hasen në zonat fushore dhe që dallohen për një dëndësi të banesave, ndërsa në vendbanimet e zonave kodrinore, popullsia është më e pakët dhe numri vjen duke rënë. Përgjithsisht popullsia në vendbanimet fushore është rrudhur ose pakësuar, gjithandej, kjo edhe për faktin sepse në Shqipëri vazhdon të ekzistoj trendi lëvizjes së popullsisë nga zonat rurale drejt zonave urbane. Përsa i përket tipeve të banesave, në vendbanimet e tipit fushor, banesat janë kryesisht një ose disa katëshe, me tarac, me çati dhe me tjegula. Ndërsa në fshatrat kodrinor, për shkak se sipërfaqja është më e vogël, banorët janë kryesisht të përqendruar të realizojnë banesa të cilat të ndodhen larg njëra tjetrës, kryesisht afër tokave bujësore, dhe këto banesa janë kryesisht një katëshe, kryesisht me çati edhe për shkak të klimës e cila vjen duke u ashpërsuar drejt zonave kodrinore. Përmendim disa prej fshatrave të cilët janë të vendosur në zona kodrinore, kemi fshatrat e zonës së Krabës, të Dumres, të Sulovës dhe të Mallakastrës. Ndërkohë, në pamje ju keni një prej fshatrave të Dumres, fshatin Seferajn, ku ndodhet edhe një prej liçeneve me origjinë karstike, liçeni i Seferajn, i cili përbën një nga më të mëdhenjt e kësaj zone, e këtij rajoni. Ky është mësimi për sot, unë shpresoj që ta keni patur të qartë. Tani është rada juaj që të punoni me tekstin. Nëse do të keni pyetje, do të më kontaktoni. Do të shënoni për detyrë shtëpie ushtrimin 3 në faqen 112. Bashkë do të takohemi në orën pasardhëse.